ku do të merret çmimi mesatar i dy shteteve referente, pra janë 4 shtete, po merren 2 më të ulta. Me që rast, nuk do të lejohet që në Kosovë të ketë çmim më të lartë se në rajon. Pra, e para, Kosova do të nuk lejon që këtu të bëhet keq përdorim në raport me rajonin, sepse në mungesë një regulimi ka qenë e mundur dhe ka ndodhur që kompanit, produse, distributore e të tjera të vendosin çmim çfarë do që ata kanë dashur. Pra, fillimisht, do të vendoset një çmim tavan për distributorët që nuk mund të jetë më i lartë se sa ata në rajon, dhe pasta janë caktuar edhe marxat e fitimit me pakicë për barnatorët, pra që të vi deri te një çmim fiks, i cili do të vendoset në banderolën e produktit medicinal dhe që do të jetë i dukshëm për pacientin se sa kushton ai çmim në produktin medicinal. Pas marrjes së këtij vendimi edhe miratimi nga instancat më të larta shtetërore, kur do filloj implementimi i tij? Ky projekt ligj, pra fillimisht është punuar në grupin punus në Ministrinë e Shëndetësisë, pastaj ka kaluar pas grupit punus ka qenë debati publik, me që rast edhe ne si ODE farmacistëve kemi dhënë disa komente që ka pasur disa çështje teknike, cilat shumica e cilave janë marrë parasysh. Pastaj është aprovuar nga Ministria e Shëndetësisë dhe ka kaluar në qeveri, ku edhe dje u aprovua dhe tani kalon në parlament. Pra në Kuvendin e Kosovës ka procedura të para ligjore, të cilat duhet të kalojnë në disa komisione dhe pastaj kalon në seancë në leximin e parë dhe të dytë. Prandaj mund të jetë edhe një periudhë 1 mujore ose 2 mujore për aprovim në Kuvend, dhe pastaj do të filloj procedura në Ministrinë e Shëndetësisë për të formuar grupin punus, i cili do të punoj me procedurat teknike që do t'i detyrojnë në një mënyrë, do të hapin aplikacionet për aplikimin, pra për çmim të barnave, dhe që pastaj pasi është i detyrueshëm ky aplikim për të gjitha barnatorët? Ky aplikim është i detyrueshëm për të gjitha barnat fillimisht, pra të gjitha kompanitë që kanë barna të regjistruara në Republikën e Kosovës obligohen që të aplikojnë për çmim. Në të kundërtën nuk do të mund ta tregtojnë barin në Kosovë. Do të ketë penalizime në rast se ku nuk do praktikohet një ligj i tillë nga farmacistët, nga barnatorët e ndryshme të cilat. Edhe kjo është pyetje shumë me vend për shkak se gjithmonë ka pasur tendenca që në barnatorët të caktuara të tentohet të manipulohet me çmime më të ulta, gjë që ka krijuar një konkurrencë jo të drejtë për farmacistët dhe që këtu pasaj vërtet është bërë biznes dhe jo barnatorja të mbetet si institucion shëndetësor. Pra duhet të jetë qartë, barnatorja është institucion shëndetësor në të cilin zhvillohet një lloj biznesi, por primare e ka çështjen e shëndetit, pra çështjen e ofrimit të shërbimeve shëndetësore. Dhe për këtë arsye edhe gjobat që janë të parapara, pra ka dënime, të cilat parashihen të merren nga inspektoratet përkatëse. Pra nuk flitet këtu vetëm për një inspektorat, sepse inspektorati shëndetësor dhe farmaceutik e kanë çështjen profesionale të ushtrimit të praktikave të mira farmaceutike. Kurse në anën tjetër do të ketë sigurisht punë edhe për inspektoratin e doganës sigurisht kur ka keq përdorime të caktuara apo edhe për administratën tatimore në rast se do të ketë evazion fiskal. Pra në rast se do të ketë manipulime me çmime, atëherë këtu sigurisht se do të ketë punë edhe administrata tatimore në mënyrë që të gjitha subjektet, qoftë me shumicë apo me pakicë, ti zbatojnë ato procedura, pra nenet e parapara të këtij ligji i cili do pritet ta aprovojë tani edhe në parlament së shpejti. Duke pas parasysh që ka qenë një kërkesë vazhdueshme dhe urgjente dhe tashmë morë dritën e gjelbër nga institucionet tona dhe pak a shumë është një mision i kryer, cilat janë kërkesat e tjera, ndryshimet e tjera që duhet bërë, pse jo edhe me projekt ligje në aspekte tjera, jo vetëm tek çmimet e barnave. Po, edhe kjo hyn në atë pjesën e atij misionit cilin e ka ODA e farmacistëve dhe misioni i ri, do më thonë pasi që ky vërtet ka qenë një pikë kthese, ne konsiderojmë këtë si një pikë kthese që ka hasur edhe në disa kundërshtime, sepse normalisht që tendenca e disa grupeve të caktuara të vogla të bizneseve kanë tentuar të ndalin këtë projekt ligj. Po, misioni radhës është të regulohet çështja që ka të bëjë me barnatorët. Do me thonë, ne në Kosovë kemi numër jashtëzakonisht lartë barnatorëve, kemi hyrë në vendin në top 500 evropiane për numrin e barnatorëve në raport me numrin e banorëve. Dhe përsëri po flasim të ajo çështja që barnatorja është institucion shëndetësor dhe si i tillë barnatorja duhet të fokusohet në ofrim të shërbimit shëndetësor. Në vendet e ndryshme evropiane nuk lejohet që barnatorët të jenë ngjitur me njëra tjetrën. Krijohet një distancë në mes të barnatorëve sepse nuk duhet të ketë konkurrencë e cila e sheh pacientin si subjekt
i shitjes të një produkti ose i përfitimit, pra nga shitja e produkteve, sepse në barnatore ofrimi i produkteve më shumë do të thotë ti po ofron më shumë barna, dhe që ato mund ta dëmtojnë pacientin. Prandaj në vende të ndryshme evropiane kanë krijuar një distancë që barnatoria të mos ta ketë atë presionin që pacienti mund të shkojë në subjekt në barnatore ngjitur, por që të fokusohet që pacienti që vjen ta trajtoj si pacient individual, dhe për këtë arsye rregullimi i numrit të barnatorëve në raport me numrin e banorëve, pra ka kritere gjeografike, demografike, pra distancë në raport me numrin e banorëve, pastaj në raport me kufizimin e përgjithshëm të numrit të barnatorëve, pastaj çështja e shërbimeve, të cilat ofrojnë shërbimet shëndetësore, sepse në vende ndryshme evropiane edhe vaksinimi bëhet në barnatore, pra lehtëson punën e institucioneve shëndetësore apo analizat ndryshme bazike, pastaj shërbime të ndryshme shëndetësore për menaxhimin e astmës, obezitetit, ndalimin e pirjes së duhanit. Pra ka shërbime të ndryshme shëndetësore të cilat mund të ofrohen në barnatore dhe të cilat ne tentojmë që duhet i rregullojmë me ligjet që do të vinë. Pra është ligji për produkte dhe pajisje medicinale dhe ligji për shëndetësi që janë të dyja në procedurë të plotësimit dhe ndryshimit në Ministrinë e Shëndetësisë dhe ne natyrisht i kemi anëtarët tanë që i ka deleguar në ato grupe, ku do të tentojmë që këto çështje t'i prekim. Me qenë se kemi hirë në këtë erën e miratimeve, po shpresoj që edhe këto projekt ligje sa më shpejt të miratohen dhe më pas të vuhen në zbatim, së bashku bashkëto edhe me orarin e barnatorëve, të cilat siç kam pa e keni diskutuar gjatë këtyre ditëve në disa mbledhje që keni pasur, por po shpresojmë edhe në këtë pjesë në lajme të mira. Ne do të vazhdonim edhe më tepër, por fatkeqësisht e kemi kohën e limituar. Ju falenderoj shumë për detajet që ishit me ne sot. Faleminderit shumë. Mirë, pas kësaj bisede në studio, tani është koha që shkojmë me pak marketing, ndërkaq nga ora 8 do t'jeni me lajmet e mëngjesit.